Horoskopi ditor, 23 djetor, 2023, para shikimi i kjujeve, shenja e parë zodiakale dashi, një udhëtimi shtyrë do të rikëthejet, bëni të gati dhe siguroni që pasaporta ju jetë e vlefshme, që e fundi që dëshëroni është të ndalojni në aeroport për shkak të mbikëshyries burokratike. Vizita në vëndin e huaj do tjetë stimuluese dhe e këndshme paralelisht në shumë aspektet tjetës të huaj. Demi, diskutoni dhe negocioni. Do të jeni në gjendje të arrini një, një marrëveshje shumë të mirë, por vetëm nëse mbeteni diskret. Nëse njerëzit mendojnë se nuk jeni të rësisht i hapur, ata do të mbyllin çdo bisedë. Është e mundur që të caktoni një pak të lartë se kush do tjetër në grup. Kjo për shkak se ju jeni punëtori më i mirë. Binjakët Bisedimet e lëna pezull mund që të rrifilojnë dhe në fakt mund kënë përsa koj që ju imbani një mundjet hapur dhe probleme, por diku shi ishte të mersisht kokfort ka përjetuar një ndryshim zemre. Je po atyre një shans për t'ju takuar në gjusëmë të rrugës. Një ndarje e përkoshme mund të shërohet. Gaforia Një ofertë për punë do të mbetet pas një periudhe të gjatë pa vendosmërie. Është e mundur që do ta refuzoni këtë mundësi. Së paku, ju do detyroheni të kërkoni më shumë para se sa keni pretenduar fillimisht. Në vend që të ofendohet, punës juaj potencial do të impresionohet nga këmgullja juaj, do të hapë një rrugën për një mardhënje akoma më të mirë puna. Luani, do të nërmerni një telefonat nga një ish partner romantik. Kjo do tjetë një surprize lezeqme për disa rësue dhe shuria vjetër që ka qenë në mundin të uaj. Do tjetë në fakt dhe në gjëndje që të bëni shok për sëri vetja juaj dhe interesat që ju tërhojshën së bashkë do tjenë ende atyë vendosni për të takuar për një drek ose pia dhe kjo do tjetë terapeutike. Dëshuria nuk vdes kur, ajo thjesht me reformat të ndryshme. Virgjeresha Një projekt për riparimin e shtëpive do të ecë për para pas një periudhe të gjatë diskutimi. Me gjithë kjo pun do të shkaktoj disa ndërprerje prerje për piqën një të mbani një shëndrim pozitiv. Sa do tjetë reguluar gjithë shka do mund që tjene të lumë të përbërg të pun. Jeta familjare do të bëhet më pajstore dhe në fakt do të akini më të lekt për të argëtuar. Siguroni që të ftoni një të afërm bujar për një vakt. Përgatitni ushqimin në dyret preferuar dhe do ja dilni. Peshorja. Pas një serë për prekje është të dështuara më në fund do të lidhe në minimik të mirë. Merë një kohë nga orari ju i zëmë për një biset të gjatë. Do t'jeni të knajshu të, të dy lajmet për shëndetin e tyre të përmirësuar. I një tipi personit i cili nuk mund t'jeti lumtur nësa ta nuk të dë dëshëroni që t'ishtë të knajshur, pjesë e zemë rëstuaj, tashmë i dashëri ju a më mirë, është kua për njëri bashkim. Akrepi. Mos kini frikë të pranoni saktësisht se çfarë dëshironi. Ju jeni një person i natyrshëm i shkathët i cili nuk pëlqen shfaqjet luksoze të pasurisë. Në të njëjtën kohë keni një, një vlerësim të thellë për luksin. Nëse ka një copë bizhuterish, një libër të rrallë ose diçka antike, qendroni të sinqert për të thënë atë që ju pëlqen. Momenti i vështirë, le të themi, i sugjetarit, sepse në fakt do të këtë këshen zodiakale, një kafshim për gjuhën, për një kokë të gjatë. Ta një jeni në një gjëndje kajsisht të ndershme me ndinja tuaja, por du të keni vëshërsi. Sepse në retrospektivën tuaj, njerëzit u lëndua nga vlerësimi fakteve. Ata i morën për keqë deklarata tuaja të, të drejt për drejta, është momenti që kjo të ndryshoj dhe kjo ka ndryshuar. Brit Do të merë një vete nga gudzimi mendimeve, në vend që t'i kërkonit të tjerëve afrimin, do të ndjeni të sigur në vendimet tuaja. Njerëzit do të ndjeni ndryshim të kjo, por mos befasoni, kur ata të kthehen pa pritmas. Ndryshimet do të jenë gazulluese. Kjo do të jetë një kohë mrekullueshme për të planifikuar çdo ftesë ose për të fituar një diplomë të avancuar. Të tjerëve nuk do t'ju pëlqejë zgjedhja juaj, por kjo vetëm sepse ata duan të ruajnë status quo. Momenti i shumë pritur ishte një zodiakale të ujorit. Pas i keni qënë shumë i zëmë për shoqërinë, më në fundë të tini në gjëndje që të merë një pjesë në disa festat caktuara. Shefi juaj do t'ju sulmoj kur të lërgojnë nga puna në kohë. Këtheni një veshur dhe ndaj ankesave dhe tyre, ju keni shkuar dhe përtej te i thirjes dhe tyres, a një është momenti që t'keni dhe pak argëtim. Shenje 12. Peshqit. Një periud vonese profesionali do të përfundoj, më në fund do t'jeni në një audiencë me një profesionist, do shta dhe me një profesionalizm të fuqishëm i cili do të ndryshoj fatin tuaj, Duke patur një rast të mirë për promovimin, do të ngjisni shkallën drejt suksesit. Siguroni që ta theksoni fleksibilitetin tuaj. Në vend që të këmbgulni të bëni gjërat në mënyrën tuaj, duhet të dëgjoni me kujdes shqetësimet dhe do të arrini një kompromis të kënaqshëm.